Tërmeti fort 6.1 i shkallës rihter, qytetarët tregojnë ishte shumë i fort. Një lëkundje teje të fort ka goditur rajonin Myanmar, Indi, me magnitud 6.1 të shkallës rihter. Nga informacionet paraprake nuk raportohet për dëme apo për viktima. Ai u ndjen në Qytetarët në Bangladesh dhe deri në qytetin indian të Kalkutës, rreth 280 milje nga Aiza Öl. Shumë i fort, ka thënë një dëshmitar në Qytetarët, I cili është rreth 184 km në perëndim të epiqendrës të Tërmetit. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.